Inxhinier shqiptar, që të bëjnë ata një vlerësim më alternativ, duke qenë si studi ndërtimit ka qenë kryesisht angazhuar në komandën Durrës dhe sot vinë në Tiranë, të paktën atë konstatimet i gjenë gjysmë gatshme nga inxhinierët licencuar. Vinë dhe 5 inxhinierë amerikanë. Edhe këtu nuk pas kemi bërë shtesa jure. Por është bo me punë vullnetarë në 72. Por në 7? Suvaja kështu, po për qëtë përëndë, për goj goj. Edhe këmi pa bëmë. Ta familje e në të tajtë? Da, janë 20 fyrje, su janë 60 fyrje. Po tani ku rinë ju? Në për edhe natën këtu rinë. Në makinë kemë fletë. Në makinë flemë prindrit. Në makinë. Po s'kemi së... Nuk kemi dashur. Situata është më e vështirë në Durrës, ne e pranojmë, por këtu situata është pak a shumë afër. Ne duam që të na vijë inxhinieri përfundimtar të japi vulën çfarë do bëhet këtu. Do shëmbet, do rregullohet, na tha dhe zoti Erion. Bashkia vin këtu, na interesohen, por ne kemi fleq, kemi fëmijë, gjendja është alarmante. Na tha zoti i vet sot rashin jemi bërë çur, se s'ta lëm policia. Ne duam na vinë si na tha zoti Erion, a zoti Agron të vijë urgjent, të japi vulën e fundit, si është. Tani, ju lutem shumë. Nuk ka nevojë që të ju thotë policia, ju duhet vetë ta kuptoni që nuk bëhen shaka, nuk ka nevojë fare të thotë policia. Mjafton që ta kuptoni që është ja urdhë. Sigur. Jo, nuk jeton, jo, nuk jeton. Kanë kasa bajë. Marë ilaçet edhe kam rrobat. Dakor. Kemi dhënë leje. Dakor. Ndërkohë unë nuk e kuptoj tani si do bëhet kjo puna që do rrinë makinë. Ju duhet shkoni të sistemoni dhe të prisni, se nuk do jetë kaqë shkurtër kjo histori. Kështu që ju lutem shumë, ju sistemojmë dhe do jetë e përkohshme. Nuk diskutohet që nuk është shtëpia, nuk diskutohet që do kemi, por nuk rrihet makinën. Nuk rrihet makinën. Jo, nuk rrihet makinën. Po, i pranë, po, nuk ka kuptim tani. Shkoni aty ku është bërë gati për sistemuar, keni edhe mjek, keni edhe infermier, keni edhe ushqim, keni edhe njerëz që kujdesen për ju, se nuk bëhet kjo punë tani duke ndërtuar makinë, se nuk do të ndodhi kjo punë sot për nesër, vjen keq. E dim që kjo do zgjasë. Pra, ju lutem. Ju lutem. Keni edhe faj se ju çorodisin ata nëpër televizor që nuk kanë bërë një punë në jetën e tyre dhe vetëm bëjnë gam gam dhe thon ku janë pallatet e reja, ku janë parat, ku janë këto. Po tash kjo nuk është punë televizori. E kanë fjalën, që po çorodisin Miletin, s'kan punë tjetër, nuk kanë punë tjetër. Vetëm inxhinier. Vetëm do të ikin tani inxhinier. Jo, edhe të ikin zotë. Tani, të lutem. Të ikim të largohemi vetë. Të lutem. Mos u bezdisim dhe juve. Jo, më nuk bezdis fare mua, po Bilem të shke, ma hidhë mua të gjithë. Jo, s'kam të të edhe, nga i hodhi përëndia ne. Jo, jo, e kam fjarin që qa ke që do të shfryrë, se një jo do të shfryrë. Ma hidhë mua. Kjo më shpirë. Në s'ka problem, po të them me të betë mirë. Do më ma thuaj mua, më shfryrë mua, po aman, vetëm mos bëni gabime, mos hyni brënda,
Mos rrini nëpër makina, se larg qoftë do merrni. Po në makinë nuk jam dhënë ton. Po ku po rriti? Po shkoj, kam gjetur një vend në Tiranë dhe atje po rri. Ku? Ke vllaj. Po mirë, re. Ke vllaj e mirë. Po njëherë për njëherë, sa të marr vendimin e shtëpisë. Po vllaj, vllaj. Sa marrin vendimet e shtëpisë. Po kemi lënë gjëra personale. Ma fal për shpejt, kam lënë gojën brenda. Të lutem. Po lëm pra, do shkojmë një zjarfikës, do shkojmë një zjarfikës edhe me kosore. Se kjo është kjo punë, është e padrejtë kjo punë. Kam protezën që duhet ta marr patjetër. Në vend që t'jau ti mbetet goja brenda atyre që bëjnë gam-gam, ti mbeti ty, po tani të lutem. Është e rëndësishme të kemi pak qetësi, pak durim. Qetësi më kemi, tashti, të lutem. Ka humbur dhaj. Po të lutem pra, ato, duhet pak qetësi dhe pak durim, se nuk bëhet kjo gjë kollaj. Ne jemi në këmbë, do bëjmë maksimumin, do vinë inxhinierët, dhe për këtë arsye kemi thirrur dhe gjithë ata nga jashtë, që po vinë edhe sot të tjerë, po vinë kanë ardhur nga Franca, kanë ardhur nga Greqia, nga Italia, po vinë sot tani po arrin nga Hungaria, nga Bulgaria, nga Litua dhe nga Lituania po vinë. Do vinë nga Holanda, do vinë nga Danimarka, që të na japin një mendim përfundimtar që të jemi të qetë. Në qoftë do thonë kjo bëhet, do ta bëjmë. Që thonë kjo s'bëhet, do ta shohim dhe të çojmë në shtëpi. Por me buton nuk bën të gjitha. Diçka nuk bëhet me buton. Një zonë që më fal, më çfarë punë më është? Po, call center. Dakor? I bën dot në call center të gjitha telefonatat për herë apo i bën më radhë? Okej. Jo, më thuaj, në këtë botë digjitale që ka, jo më përgjigj, më shiko mua dhe më përgjigj këtu. Më përgjigj këtu. I bën dot, i përgjigjesh dot të gjithave për një herë në call center, një ke një vesh, një mendje, një dorë, një tani. Sa do zgjasi, nuk ta them dot sot. Sa do zgjasi? Jo, zonjë, edhe njerë, ne ju kemi ofruar të shkoni brënda, në qëndrat e pritjes. Palat, gati, që juve të shkoni në një palat tjetër, ne nuk kemi tani në këtë sekund që flasit. Tani ti do, e do shpinë të re, e do tani, e do me njëherë, që të bëjmë? Po qëfarë kërkon? Një vënd këtë fund, po, në qëndrën sociale të pritjes. Më vjen shumë keq, nuk është çështje policash kjo. Kjo është çështje e dashur që tani mund të serova para se të kanë thënë policat që është plot dhe kjo është e pavërtet se nuk kanë policat detyrë të bëjnë plot apo bësh qendra dhe mos i merrni për gojë të policave shkret, dakor? Se i ra bretku dhe atyre të shkretëve. Më ke mua përballë, dakor? Dhe po të them, tani merret gocën ku e gocën dhe do shkojmë bashkë te qendra. Për kacë. Dakor, merë gotë, në përgjë. Jaku shumë vje, edhe ti hajde me mua. Po pra hajde. Kemi 4 ditë që po flenë për makina. Po pëse vjenë për makina? Po se qëra sociale janë plot, janë të ti mbushur. Është e pavër... E kam dhe nënën... Më i zonjë, më i zonjë, ke vajtur një qëra sociale? Kam shkua qëra sociale dhe janë të ti mbushur. Po mi hajde me mua të qoj unë. Është e pavërtet kjo që thua. Dhe nuk ke shkuar. Ne duam një zgjidhje. Është e pavërtet. Jo, më dëgjoj. Të dalim nga shtëpia. Më dëgjoj mua. Futemi në shtëpi tjetër. Më dëgjoj mua. Është e pavërtet kjo që thua. Dhe unë e mirë kuptoj sepse je traumatizuar. Jam shumë. Dhe nuk di çfarë flet. Po. Dhe është normal që mos di çfarë flasësh nga trauma. Ti nuk e vajtur fare te qendra sociale? Qendra sociale jam plot. Ti nuk e vajtur fare te qendra sociale personalisht dhe ti e ke më të thënë. Tani un po të them, hajde me mua të çoj unë te qendra sociale. Dhe sa do zgjasi kjo? Unë s'ta them dot, se nuk jam falxore. Unë di të them këtë, që do bëjmë analizë. Po, e gjë që na erdhi nga Zoti, sa erdhi nga Shqipëria. Do pa të gjejmë një zgjidhje, të gjejmë një gjë. Po përzihen, po. Po përzihen po të flasim. Po përzihen po të flasim. Do të zgjidhim si ju e dini. Dhe hoteli ndihmon. Hajde, hajde. Hajde. Hajde se jesh të dish më jo. Hajde, hajde. Po të them një gjë. Do bëjmë analizën e godinës. Do të themi bën, s'bën. Në qoftë se është që bën, do ish brenda. Në qoftë se s'bën, do ta bëjmë specialistë bëjmë analizën gjëra. O zonjë, dëgjoj këtu. Dëgjoj, më shikoj mua sy, më shikoj, më shikoj mua sy. Merë të gotën, merë të gotën grap, u the çdo orë. Një minutë, çdo minutë dhe thuaj Zoti faleminderit se larg qof dje, larg qof dje, mund të ishte ti, mund të ishte larg qof edhe të qonit të dishi duke tishi sot duke qare, duke ulëritur që keni humbur njerëz.
tani më vjen shumë keq, po të jemi të qetë dhe të duruar. Po ti zotin çfarë di, end banesash që i the faleminderit tani më sill shtëpinë? Jo, tash i them sill shtëpinë. Tash bëj një sillje nga. Po të kam një orë që po ta shpjegoj. Fol, fol. Kam një orë që po ta shpjegoj. Kështu që më qetësi. Dhe po them, thjesht duhet ta ndajmë. Do të vishte qendra sociale apo s'do të vish? Jo, jo, që sa të ndahet, mos ri këtu jashtë dhe mos mbaj gocën jashtë. Sa të ndahet, shko atje, edhe rinj qetësohu, ajsa mund të qetësohesh atje. Po mirë, atëherë nëse do rish këtu, na lërë të flasim me të tjerët, je i lirë të rish këtu, po mos bëj cinizëm këtu. S'ka kuptim. Çdo më thon vazhdoni, çdo më thon vazhdoni. Çfarë do më thon vazhdoni, vazhdoni. Se bën ironi. Ne kemi të qenë. Zoti kur edukator është fjalë tam. Ka edukator. Ço do bëjmë 50,000 dosje. A kam mundësi të flasim me radhë se un jam një, ju jeni sa jeni. Kesh 100,000. O, të lutem. 100 metra via Irune. Është pallati 5 kaç aty më tonë. Jem 36 familje. Presim ekspert nga ju, që t'na tregoj, banohet apo nuk banohet në këtë pallat. Asi gjo ma tepër nuk tek për tek do joftem, gjithë të gjithë. Jo, jo, absolutisht, jo. Po jo, për shrita pra. Unë e kam shku të kryetar i bashkisë aty dhe nuk e kom morë këtë përgjithë. Edhe një, lurë. Miku im, po sa ta thash, unë përgjithëm parë se t'jende kryeministri. Jo, më gjoj sekundë. Mirësh, mirësh. Nuk kam kontaktu, po më atë. Kuptoj, po kuptoj. Mirësh me umërzis, mirësh me umërtishtu. Ja urdhë. Duhet më thonë vërtetën. Duhet më thonë vërtetën. Ne sa i sqarova. A ka mundsi të dëgjoni sikur se është e pamundur që unë të sqaroj tek për tek gjithë. Të gjithë keni të njëjtën pyetje. Tani, nëse juve nuk dëgjoni, unë nuk mund të rikë tu dhe t'ju presë tek për tek, ju t'ju përsëri si jetën përgjigje. Ketë drejt. Ja, prapë, po nuk ka nevoj të falenderosh, mëse s'ka nevoj të falenderosh. Unë duha vetë. Gjanë, unë t'ari do të mbaroj punë tu se do ikit e të tjerës. Dhe si puna jua janë me mira. Tani do mlinit mbaroj dhe të shkoj këtë tjerët, apo do më merë një kohë duke më bërë, ca të bëjmë falenderime, ca thonë ku e ke tani. Edhe njerë, ja tjerë dhe ti. O Irfan, po të lutem se më doli shpirti më. Nuk kam fuqi më. Kishte marrë një mikrofon më. Po nuk kanë bërë mikrofon më. O zonjë ti u sqarove? Ç'a bëm këtu? Unë të dëgjova, unë s'po flas më. Po rje pra, u sqarove, le tani. Ti u sqarove. Po ja prapë këtu. Duhet para ato pallate në tre kaçe, na kanë mbështesa. Të gjithë dim. Dëgjoj, o xhaxh. Po të lutem më burr. 1 sekondë burr. Flasim burr. Na ja, të disa gjëra. Po të lutem më. Të lutem më se s'kam fuqi më, u çmen më. Të lutem më. Tani un mund të flas deri nesër mëngjes. Po të lutem jo të përsëris një gjë kur jemi këtu edhe njëri flet atje tjetër flet. Lutem. Atëherë, është e para dhe po ja them këtë gjë sepse kjo nuk duhet ta ruas asnjëherë. Shqyr që jeni mirë me gjithë çka keni rreth rrotull. Këtë mos e haroni. Dakord? Sepse kjo është e para. 22 veta i kemi çuar në 10 dje. Lavdi Zot. Urdhë. Urdhë. Po më lëmë të mbaroj. Forma është ka forma nga sherrët e tua bën këto. Po më lëmë të mbaroj. Sherrët që bën ju llamllam bën këto. Po më falni se unë nuk kam marrë nga hëna dhe unë këtu kam qenë. Edhe mua më ka tundur tërmeti, edhe unë këtu kam qenë, edhe unë i kam njerëz të familjes time në këtë hall, edhe unë i marr njerëz të familjes time, edhe i them gjithë ato muhabete, po tani mos mund çfarë po flasim tani? Viktima dera, po pse do të jesh viktimë radhë? Po çfarë është viktimë radhë? Ti mjafton mos futesh më aty. Po skep se futesh. Jo, gjithë kanë aftësi të vënë diku. Ku të rrish? Kemi hotel. Ti do vish me mua tani, tani dhe do shkojmë te qendra sociale. Nuk mund të shkosh ke qendra sociale. E po rri aty. Po një te qendra nuk vete dot se në shtëpi. Moj zonj dhe një tjetër. Un nuk dalem me të qend. Moj zonj. Un nuk ndaloj njëri të rri edhe nën shi, nëse do të rri, nuk e ndaloj un. Nëse do të rrish nën shi, rri. Un nuk të ndaloj dot. Në zor nuk marr dot. Por nëse më kërkon ku do shkosh, je në punë, qendra sociale nuk të mban, nuk është burg. Shkon te qendra sociale, nuk rri në shi. Nuk rri në shi, e di falinderit, po të mbanë me bukë. Unë po të them përveç bukës, të të mbaj edhe me një dyshek, edhe mos kesh qiellin mbi kokë.
nuk do të shkosh në qendra sociale, mos anë të prit bisedën, flasim me të tjerë. Ne kërkojmë ekspertët vetëm. Unë po ju them. Se dy fjalë janë të thjeshta dhe ta mbarojmë këtu. Po më lër pra të më kërkove, po s'u mlin ta. Tek s'u ta bëjmë të gjithë. Më lini të mbaroj dhe po ju them, na lini të bëjmë analizën me inxhinierët. Bën pallati, s'bën pallati. Nëse pallati bën, duhet themi futuni brenda se s'ka problem. Nëse pallati më lë të mbaroj, më lë e rrofsh, më lë e rrofsh, lë e rrofsh. Lëro, se cili do rroj sa të këtë shkruar. Ikin intermedit sa doni, do të gjeni ke rruga në që se këtë shkruar ashtu. Unë e kam qartë të punë, rritani. Unë së dume t'i parë, asë tërmet asë një se din që kjo është se pikturua. Ikin sa dush, nuk e gjen nga tërmeti, e gjen nga fara kosë. Janë gati, më thjesht duhet ta lëmë. O Erjon, po t'lutem me ti më burë. Po dhe ti t'lutem më burë. Dhe ty t'ali do të them unë mble rrasë flasë. Atere, do thonë specialistët bën s'bën pallati. Nga i moment fillon pjesa tjetër. Në qovë se thonë duhet shëmbur do a shëmbur. Dhe ndërkohë ne po merim, nuk është po merim. Po merim për gjitha alternativat. Qovë do shëmbur pallati në kombinat, ku dhe qoj njëzë. Qëndra sociale janë për koshme. Nuk janë për t'ju thënë rrinja dhe tani dhe miru pashë. Dakor? Ashtu. Mos më vdisni i para kohë, se pastaj nuk ja ozgjidh më njëri këto punë. Mli tani ta mbaroj këto punë, pastaj dhe më morë shpirtin. Për t'lutëm pra, qa halë i keni pra të? U po e them, rrini dhe me i t'i marrë në gjërat me rralë. Ju lutëm shumë tani. Vete me ekspertit, atë e dunë. Ashtu. Këtë përgjigje, po lërë më të mbaroj mërë. Po se më thoni gjëra që po e themun. Të mbaroj kjo pjesë. Pastaj, do vi pjesa tjetër. Në qofë se na lini me durim dhe me qetësi, do të bëjnë gjërat më mirë edhe ne do jemi më të fokusuar. Unë jam shumë i mirë kuptues, edhe për gjithë stresin e angthin e këto. Të shkollaj të flasësh, por ti rrish në shi edhe të rrish makinë, e të gjitha këto krijojnë probleme psikologjike. Tani, prandaj, ju lutem shumë, shkoni te afërmit, kush do shkojë ke gjëra sociale. Shkojnë te gjëra sociale, mos rrini nëpër makina, sepse do ju punoj koka si makine prishur pasaj. Ju lutem shumë. Ne sot do vinë ata, nesër pas tani dhe ata që thonë, jam këtu së më ka ardhë një, po pritme se janë gjithë të godina. Specialistët të tu nuk janë të pa fundëm. Asë në Itali, mërë zotri, në Itali, është vëndi gështatës. Tërmeti ka rënë 2009-ën, në Abruzzo janë akoma në përkabina. Atë një Itali, ka 10 vjetë janë për kabina. Tani, do në alini për 3 ditë i doni. Apo të gjoni ata të kabinave në për ekrane. Një lutëm shumë, mos u meni me ata. Mos futëm në ja, shpi, ashtë e panushme, së është dhe kashkërë. A, ma thua prapë, po, e katë të tajë. E. Më thani jeni të qetësum, erdha ty qetësoj, tani, unë ju qetësoj, ju tani më... Falenderoj për zemë. Tani lutëm. Po mi, ke unë i ke shpresat. Po unë kam drejt kërkoj fjallën, apo vetëm duhet të gjoj? Fjallën forti, po, shkoj tërme di marë, më kapit të qarën shtu. Erë nuk ka gjitha. Po s'ka gjë, pra se... S'ka gjë, pra se po t'ishte gjë, lërë qoftë zdo ishe këtu. Ure, se ka fjet jashtë, makinë si qëtë. Ure, po t'asim tani për të dytin. Ka fjet jashtë, po zemë. Po mi pra, po ke fjet jashtë, po je këtu me mua. Se ka të tjerë që nuk do në do jashtë dhe ikën në botën tjetër. Kam ruajtur kokën. Po ke ruajtur kokën se të ruajti dhe palati, se po mos ruajt dhe palati e shikoj kokën. A, ke një kache ti, po ti ku qa punë të tani? Ne flasim për të palati tani për momentin. Se ju që ne të dy, unë katunari dhe ty qytetarja, që e kemi një kache, ne pes hape kemi, me gjithë unë së të vizë nga krevati, rras, rras.
është e shkruar kjo, Gjan, nuk është kjo histori që po vrapon ti e po shputon. Vrapove, ike nga tërmeti, tak, dole në rrugë, rëshqitet e lëkura portokalli. Më varet se si është e shkruar, tani të lutem. Ne duhet bëjmë tonë. Ok? Aksidenteve s'kemi qaj bërë. Ma ike të më të një të nuk do atë, po pse flet? Unë nuk kam ardhur, unë flas me ty, unë atë e kam që dëgjojnë të tjerë. A nuk marrë të pëse? Qa ka, ka të marrë të pëse? Qa ka, ka të marrë të pëse? Tani ku të vem? Ku të vem? Do të vishte që nga sociale? Unë e vi, kam ka të dita gjumë. Hajde, do të vohë, a, ku që nga sociale do të qojë unë, do të vohë në gjumë. Hajde, do të qojë unë të gjithë nga sociale dhe do të vohë në gjumë. Hajde, se ngele duke u ankuar për gjëra që janë të qartë. Pa të ankuar për gjëra që janë të qartë. Nuk dua me asë ndrima asë gjëra, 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 nuk dua me asë. A nuk e do? Nuk do asë ndima, nuk e kemi një, nuk ka të adhur asë një për një. Nuk du dalë në fjesë. Po na. Po tani këtu. Janë gjithë bllokut. Këtu. O Erion, këtu, ku është ai tjetër unë? Êshtë pas, janë tre palatet. Êshtë ky, këtu... është ky, është ai gjati, është ai tjetëri e të më tanë, dhe janë gjati, edhe, ky, janë edhe 4 tjetër. Ai tjetëri i gjati janë 4, plus... Ato ke shkolla 50 vjetori. Ato ke shkolla 50 vjetori të tjera. Sa bënë total? Në total kemi 8 palate të dëmtuara. 8 palate. Okej, sa familje janë total? Janë në tullë zilikatë. Janë diku te 275 familje. Më fal. Do të vjen të dalim nga gjallë. Gjallë çeri fitore. Po edi. Mas tyre. Po edi. Ja urdo, ja urdo. Jo, jo, jo. Ti më flet, ti më flet, ai më flet. Sa të mbaroj, o zoti, sa të mbaroj. Ti hall, po më mbaroj. Hallë tu çaj, po tani. Si ti çaj hallë tu ku juve doin, doin si ti për jashtë. Edhe atje është para fat. Jo vap shumë i fort. Ka 30 vjet që ai rrin në ujë. Jo për i Zotit. Prej këtyne, zdut për mencion një shmi të mirë, unë përpojtoj këtë, që tani është duke problematik dhe mund ka ndonjë inxhinier dhe mund ta nxjerrë, është në diskutim. Mund ta nxjerrë. A mundet, jo, jo, kjo është tjetër problem, se s'po ke ti. A mundet në këtë rast, në qoftë se ai do bëj me mendimet e tjera të që të shpëtojmë nga ai ky ujë, ti ka me ujë tash, o vëlla, të lutem, ti marr me radhë. Dakor. Ti marrë më rrë. Ne... Ai paso hoqë uja... Ne kretarë në instit administrative. Këtë në kretarë në instit administrative. Kam që me... Sëri vjetë Më ndajmë gabinë e trikën, ka përgjë gabinë e trikën, në mëjë. Së përgjënjë të shërgjë, e përgjënjë të shërgjë, e përgjënjë të shërgjë, e përgjënjë të shërgjë. Jam zëmë razën, pronën të ime qëtë ka përgjënjë me trikën. Me pronën të mërë të mërë. Po gjatë, përgjënjë të mërë. Po mi përgjënjë të mërë. Po gjatë, përgjënjë të mërë. Po gjatë, përgjënjë të Po merë të qendra sociale. Për moment. Çfarë mori ke gabinet? Po gjaj, po lutem gjaj. Shkoj te qendra sociale për momentin, më ty
këtyre çfarë mujtë kabina elektrike, këtyre çfarë mujtë te pallate. Tani prioriteti janë këta apo jetë ti tani? Çapo, edhe ato të bashkisë dietin. Edhe si të vërdalzi. Po po. Çfarë prisje, prisje ta ngjisin të çarën në bështym. Me zi çoka bukë, arrin të hangër bukë. Arrin të hangër bukë, mirë gjaç. Hajde. Edhe një më kuaj. Deri na patë zemër. Opa, a